Pavarësisht marrëveshjes ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor për heqjen graduale të tarifave të roamingut, Kosova dhe Shqipëria janë duke vazhduar punën në finalizimin e heqjes së tërësishme të tarifave ndërmjet këtyre dy vendeve në qershor të këtij viti. Këtë e konfirmoi edhe një herë zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj, i cili është edhe koordinator kombëtar i dy qeverive. Dy operatorët tan, agjencitë tona janë duke punuar për modalitet, besoj shumë shpejt do të kemi një përfundim të saj. Për këtë Kosovë, ka më lehtë Shqipëria do të bëjë disa lëvizje ligjore, disi duket. Ai tha se janë në rrugë të mirë të zbatimit të marrëveshjeve të nënshkruara në PEJ, përjashtuar atë të heqjes së kufive ndërmjet dy vendeve për shkak të obligimeve që ka Shqipëria ndaj BE-s pas liberalizimit të vizave. Ka shfaqur shqetësimin për mosbatimin e marrëveshjeve të mëhershme. Kemi krijuar grupe punuese. Nëse jam duke mbikëqyrë implementimin e së saj, po ku janë problemet, ku janë të lashtet që janë zbatuar deri më tani. Ndërsa janë duke u përgatitur për mbledhjen e radhës së dy qeverive, që kësaj radhe do të mbahet në Shqipëri. Fokusi jonë është ai plani që ka paraqitur kryeministri Rama, ndërtimin i grupit për zhvillimin strategjik, ku do të jetë Kosova dhe Shqipëria në vitin 2025 për shembull. Kosova dhe Shqipëria në mbledhjet e përbashkëta të dy qeverive ndër vite kanë nënshkruar disa marrëveshje strategjike me vizion euroatlantik. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.